Disa udheqës e Europian kanë anulluar vizitat e tyre në Ukrajin në rritit të presionit nda i kesh trajtimit në burg të lideres të opozitas Julia Timoshenko. Presidenti K.S. Barozo dhe komisionerja për drecin Vivien Redding kanë vendosur të bojkotojnë kampionatin e Europian të futbolit në Ukrajin, edhe kancelaria Gjermane Angela Merkel ka paralemruar se do të bëjnë një gjithë të tilë. Ndërko, 5 president e Europian nuk do tjenë të pranishëm në një samit që do të mbajt muaj në arqëm në Jalta të Ukrajinës. Një zëdënës i Ministrisë të jashme Ukrajina se njoftoj se presidentet Austrisë, Republikës Qeke, Gjermanisë, Italisë dhe Slovenisë nuk do tjenë të pranishëm në takimin e krerëve të Europës qëndrore dhe lindore më një mëdhjetë e 12 maj. Sa më shumë që afrohet Euro 2012, ajqë më shumë po politizohet. Presidenti UEFA's Michel Platini ka kuzduar hotelet për rritja abuzive të, të qmimeve, si edhe është ankuar për problemet me infrastrukturën, por edhe sigurin. Por qështja kryesore është ajo që prek burgosjen e ishkre ministres Julia Timoshenko, që si pas shumë politikanve për është e motivuar politikisht.